Pronalistin Ben Andoni përplasjet në Partinë Demokratike do të vijojnë edhe pas zhvillimit të dy kuvendeve. Në studion e Report TV, ai cilësoi miting ku vendin e thirrur nga Berisha me 11 dhjetor dhe tha se Partia Demokratike ka humbur identitetin dhe të gjitha kauzat si parti e djathtë. Njerëzit që vërtet e duan fatin e saj, duhet t'i largojnë këta dy njerëz, Bashën dhe Berishën, po e çojnë Partinë Demokratike në skrip. Partia Demokratike në këtë rast po shikohet si pronë e Zotit Berisha dhe Zotit Bashë. Për Berishën të akuzuar për korrupsion nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Andoni thotë se duhej të ishte tërhequr me kohë, ndërsa Basha të kishte bërë një kuvend real pas zgjedhjeve të 25 prillit, por ndonse në kampin e majt është qetësi, Andoni e ka një këshill edhe për krye socialistin Rama. Zoti Rama, ka ardhur koha që të mendoj realisht për të ardhmen e Partisë Socialiste. Për të lënë demokraci më të madhe në Partinë Socialiste, ti mungon demokracia e brendshme. Ti shikon që Zoti Rama flet sikur është kryeministri i Luksemburgut i Shqipërisë. Ka ardhur koha që Partia Socialiste duhet nxjerrë që tani njerëzit alternativ që mund ta drejtojnë atë ardhmen.